Tregoj drejtën, duhet jemi sinqert. Këtë kampionat ma pak kam ndjekë se tjerat pothuajse asnjë lojë nuk ka ngel kështu pa e pa. Këtu tash po mundohem të furnizohem me informata duke i shiquar pastaj më vonë edhe highlights-at për lojat të ndryshme. Është e vërtetë se kam përcjell përfaqësuesin e maqedonisë, domethënë nga loja e parë, të tre lojat që i ka zhvilluar. Pyetja sa i përket se kush është favorit, mendoj se s'do të thotë se nga parashikimet nuk jam edhe aq i sakt, por nga ajo që e kam parë mendoj që Italia duhet dhe Portugalia nëse arrit t'i kalon domethënë këtë fazë, do të thotë mendoj që mund të jenë konkurrent të denjtë për ta marrë edhe këtë kampionat. Unë njerë shfrytëzoj rastin, do të thotë ta shpreh atë kënaqësinë që me këta djalmosha të cilët garantojnë do të thotë plasmanin në Euro 2021, me të vërtet jam tepër krenar për shkak se kam qenë 2 vite edhe në atë periudhë dhe me atë staf teknik dhe kemi punuar me këta djalmosha dhe është kënaqësia edhe më e madhe kur përsa afërmi do të thotë ka punu, ata me të vërtet është një grup, një kolektiv i mirë dhe për atë edhe nuk kanë munguar rezultatet. Unë mendoj që me vetë kualifikimin në një eveniment përfundimtar siç është kampionati evropian, është sukses më i madh historik i këtij shteti, por nga ana tjetër kuptohet që në moment ndoshta edhe kemi pritur që të ketë oscilime gjatë lojave dhe ato oscilime domethënë i kemi paguajtur shtrejt, ajo ndryshe përshkruhet do të thotë përvoja e bën vetën dhe kur merr pjesë me një kampionat i cili është turnament, lojat i ke të lidhura një pas një, nuk është i njëjtë si për në kvalifikime, por prapse them, kjo është një përvojë e madhe për atë gjenerat, përveç se pandevit 1, 2, 3 lojtarë që janë pak në moshë, pak më kështu më të shtyme, mendoj se është një mesatare shumë e mirë dhe unë mendoj që munden të kualifikohen edhe në kampionatin e ardhshëm botror, po pse jo edhe në kampionatet tjera evropiane dhe botrore në çdo cikël, mendoj që kjo gjenerat mund të jetë konkurruese dhe duhet lufton domethënë për të marrë pjesë. Dhe çdo pjesëmarrje e këtij reprezentacioni në kësi lloj evenimente do e bën vetveten për shkak se përvoja është shumë e madhe dhe është shumë e rëndësishme në futboll. Unë jam i bindur që gjithë kanë luajtur mirë, por jam i bindur që ka kapacitet edhe shumë më shumë për treguar të ardhmen, edhe jam i bindur që do thotë ardhmëria e tyre është përpara, kurse nga ana tjetër këtu do e kisha veçuar si çdo herë lojën, domethënë pandevit, ai edhe me këtë kampionat domethënë përfundon sa i përket pjesëmarrjes në përfaqësuese, mendoj se në mënyrën më të mirë prej momentit kur e ka filluar dhe përfundon, do thotë është me vërtet një personalitet që mund të them gjithçka ka arrit në atë aspektin me klubin e tij të Interit dhe në kampionate të ndryshme duke luajtur në Turqi, në Itali e kështu me radhë. Por edhe këtë rezultat i cili është më i madhi deri tash i rangum, kualifikimi me reprezentacionin, mendoj që ai ka qenë një kapiten i denjtë dhe në mënyrë të zellshme, ndershme i ka udhëheq këtë djem. Me të vërtet kam dëshirë domethënë ta ndjeki dikun për shkak se na mungon pak atmosfera, ju e dini nga paraqitja e kësaj pandemie kemi reduktuar domethënë grupet e kështu me radhë. Unë mendoj që duhet sipas protokoleve, të cilët na lejon ndonjë hapësirë të jetë hapur edhe ku do të ketë atmosferë, edhe jam i bindur që aty nuk do të ketë tifoz vetëm për njënën kombëtare, po do bëjnë për të dyja që do jenë finale dhe do jetë interesant ta shijojmë atë atmosferë. Unë po.